Këtë më shimë të nëna që jeton në vetë me këtu. Êshtë në cader të momentin. Nëna, a e ke mjullë derën këtu? Apo del pak këtu? Ha? Keftoft, ha? Ma keft, ma s'ka për qëtë. Hajde, hajde. Anë s'kam kalu, është ne vërë. Hajde se ta bëjën dritë. Hajt. Hajt. Kalin në anë si reka. Ska problem, ska problem. Merë këtë ushim në nxetë. Sa hap në në sotit. Jo, jo, më sa hap, ska problem. Merë këtë. Se të ejni mire në. Merë, mirë jemi, mirë. Për qa ke nevoj? Qa të duhet tjetër? Qa të sa më... A ma men mua vejo? O, si s'ma në në të... Qa të duhet në gjotë tjetër? Vofë si hajër. Qa të sa më në shkretë. Mirë se do të vitë shofë nesër prapë, mirë? Haja atë se është nxehtë tani. Haja tani. Hajde natën e mirë. Qofshin. Natën e mirë. Haj. Natën e mirë, nënë. Qofshin natën e mirë.